Pse është e rëndësishme? Tjetra, kariera formëson identitetin. Fondacioni Qendra Europiane së bashku me GIZ, Zyrën Gjermane për Bashkëpunim Ndërkombëtar, janë duke zbatuar projektin Integrimi drejt tregut të punës, Unë mundem, në kuadër të punës për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Projekti bazohet në dy komponentë, workshope me nxënës të ciklit 9-vjeçar dhe të mesëm, ku jepet informacion mbi azilin, mënyrat e rregullat të migrimit, si dhe një orientim drejt arsimit dhe formimit profesional. Komponenti i dytë konsiston në organizimin e trajnimeve dyditore me nxënës të klasave të 12 në 10 shkolla në rang vendi. Në këto aktivitete, nxënësit trajnohen për të integruar më lehtë në tregun e punës duke mësuar si të zgjedhin një degë studimi të kërkuar nga tregu, por bazuar në aftësitë dhe dëshirat e tyre, si të shkruajnë një kurrikulum dhe letër motivimi, apo si të përgatiten në një intervistë pune. Takimi rradhës u zhvillua me nxënësit e shkollës së mesme të përgjithshme Gjergj Kastrioti. Gjatë çdo trajnimi, realizohet dhe simulimi një interviste pune, ku nxënësit ndahen në grupe dhe marrin rolin e një punëdhënësi dhe një kandidati për punë marrës. Në përfundim të simulimit, përgjigjen dy nxënës fitues për çdo shkollë, të cilët do të marrin pjesë në konkursin kombëtar simulimi një interviste pune që qendra do të organizojë në muajin prill-maj. Fituesi i konkursit do të fitojë të drejtën të kryejë një praktik pune në një institucion sipas fushës së tij të interesit. Fondacioni Qendra Europiane është një organizatë jo fitimprurëse, e pavarur e themeluar në vitin 1999. Misioni është të kontribuojë në konsolidimin e shtetit të së drejtës dhe integrimin të vendit në Bashkimin Evropian. Qendra e mbështet aktivitetin e saj në katër shtylla kryesore: shteti i së drejtës, integrimi evropian, të drejtat e njeriut dhe demokracia e qeverisja e mirë.